dentiste. Ja troki ta derën për herën e parë. Gjatë dentistin vizitova kur isha 6 vjeçar. Më foli ëmbët e më përqafoi. Me shumë butësi dhëmbin më shëroi. Në fund të vizitës ai më gëzoi. Brushën edhe pastën mua më aguroi. Gjatë dentistit të falenderoj. Më shërua dhëmbin edhe imbja më kusha.